Shikoni që mitin që të përshirë një formë për të treguar se sa vlerë kanë elektoratë partitë më dha. Sigurisht që madhësia e një mitingu tregon edhe një lloj mbështetje në elektorat, por ka edhe një gjë që njerëzit vërejnë edhe çfarë njerëzish të tjerë marrin pjesë në këto mitinge, çfarë parullash përdorin etj etj. Kështu që dallimi duhet bërë edhe në planin sasior, por edhe në cilësinë e protestimit. Media ka dhe një mesaj keq kuptimi të tillë, sikur Alianca për Shtetin do të krijojë mitingjet karakterit anti-miting. Me që opozita, së themi një pjesë e saj, ajo që tashmë në jemi deklaruar se që pjesë është, ka filluar me mitingje të pamotivuara, mitingje pa alternativë, ka filluar edhe me ndonjë që të propagandojnë si kur ne i kundërvijemi ose bëjmë anti-mitingje të karakterit kundërvendës ndaj tyre. Më tepër se sa miting, ky është një marshim për paqe. Në përkujtim të nënës madhe Terezë, që ju kaloi dhe punoi të rjetën e saj për paqen, Alianca për Shtetin, partitë përbërëse të saj, duan të japin atë mesazh që ka kohë që ja transmetojnë publikut, që ja transmetojnë popullit shqiptar, në vend të bombave, në vend të terrorit, në vend të vatrave të terrorit dhe krimeve që kanë edhe një mbështetje politike tashmë të qartë për publikun shqiptar, ne duam të tregojmë që jemi për paqe. Jemi për paqe, jemi dhe për zbatimin e ligjeve ndaj atyre që synojnë, përpiqen, të inicojnë dhe të vazhdojnë në atë strategjinë konstante të tyre të destabilizimit Shqipërisë.